Shqipërinë, realist futbollit, drejtori sportiv i klubit të Ballkanit na bashkohet në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë. Ka ndjekur, ka patur fatin që ndeshja ndjet ta përjetoj nga stadiumi apo jo. Besoj emocioni jashtëzakonshëm, sidomos ajo minuta e fundit e shtesës me golin e barazimit apo jo. Mirë se vjen së pari. Mirë se gjej, po patjetër ishte me të vërtetë një kënaqësi. Ndeshja e djeshme ishte një ndeshje historike dhe ndeshja cila për shumë vjet besoj do të mbahet mend, ai emocion të cilin e duron futbolli kombëtarja jon ka qenë jashtëzakonshme dhe besoj që gjithë shikuesit dhe pranë televizionëve janë ndjerë krenar sepse djemë tanë me të vërtetë bën një ndeshje shumë të mirë dhe të paktën nuk e merituam atë, domethënë ta humbim ndeshjen. Me atë golin në minutat shtesë gjithë stadioni ishte në një eufori shumë të madhe dhe ishte një ndjesi me të vërtetë shumë e veçantë. Nuk e imagjinoj dot se çfarë do të kishte ndodhur nëse do të kishim fituar përball Kroacisë. Po me barazim dje ajo ishte sikur domethënë aq festë e madhe saqë nuk me të vërtetë ta fitonim ndeshjen nuk di se si do dilnim nga stadiumi. E kuptoj. Gjithsesi, më thuaj pak, Nexhibi, çfarë kritikash ke për lojën që pet dje në fush? 90 minuta përfshir gabime teknike apo jo, apo edhe zëvendësimet, meqense gjithë pesha dhe të gjitha kritikat ndaj trajnerit Silvinho shkojnë tek zëvendësimet disa prej tyre të vona me të tjerë lojtarë që nuk duhet kishin qëndruar aq gjatë në fushë dhe të tjerë që nuk u bën fare pjesë. Silvinho po i ruan për përballjen me Spanjën apo kishte frikë nga ndonjë dëmtim i mundshëm? Jo, nuk besoj që ka pas ndonjë frikë trajneri Silvinho sepse ishte një ndeshje e cila filloi shumë mirë, ne mund të ndoshta me atë rastin e Aslanit ta mbyllnim pjesën e parë me 2-0 dhe ashtu ndoshta edhe mund ta themi mund ta mbyllnim ndeshjen. Sidoqoftë, ndoshta trajneri priti pak me zëvendësimet, por në ndeshje të tilla është me të vërtet shumë e rëndësishme të ruhet qetësia dhe tani pas ndeshjes ne mund të flasim çdo gjë, por në ato momente besoj që trajneri ka bërë vendime të duhura, ndoshta të ndryshimet mund të kishte ndërhyrë më herët. Sidoqoftë, unë besoj që me një rezultat 2-2 edhe me këto paraqitje që po bëjmë në Europian, duhet të jemi gjithë krenarë dhe nuk besoj që duhet të ketë vend për kritika, sepse jemi në atë grupin më të rëndë, më të vështirë në këtë Europian dhe dje morëm një pikë kundër Kroacisë, ekipi po luan dhe besoj që nuk duhet të kemi kritika për asnjërin, duhet t'i përkrahim maksimum dhe të shpresojmë në rezultate sa më të mira. Megjithatë, mësuam nga gabimet me përballjen me Italinë, ishin ndjeshëm shumë më të zgjuar në fushën e lojës, shumë më agresive sulmues një ditë më parë. Do të mësojmë edhe nga gabimet me përballjen me Kroacinë përballë Spanjës, pastaj të hënën e ardhshme, pra çfarë pret të ndryshojë trajneri edhe në skemën edhe në formacionin e lojës të hënën? Po, unë mendoj që përsëri nuk është që do të ketë shumë ndryshime, janë ndeshje ndoshta shumë afër, do të tenton të fut një apo dy lojtarë më të freskët. Sidoqoftë, trajneri, unë e them, prej ardhjes së tij, trajneri Silvinho ka bërë një ndeshje, një punë të jashtëzakonshme dhe vetëm duhet të kemi durim dhe në maksimum ti përkrajmë këto çuna tonë. Trajneri i Kroacisë ishte shprehur një ditë më parë që nuk e prisja që kjo përballje me Shqipërinë të ishte kaq e vështirë. Mendon që edhe Spanja i ka marrë disa masa apo jemi të papërfillshëm, sepse disa nga kritikat që janë bërë përgjatë këtyre ditëve edhe nga ish futbollista apo analistë futbollit janë që përballë Italisë ishim inferior, e treguam që ishim inferior dhe që ndiheshim inferior. E treguam veten të tillë dje përballë Kroacisë dhe a mund të jemi të tillë, a mund të na vën në sikletë apo në presion Spanja përballë? Shqipe, ne jemi në një grup shumë të vështirë dhe tani nëse themi që jemi inferior, golin ato sekundat e parë në Italinë automatikisht, unë e them si një, do më thonë, ish lojtar, automatikisht bën që skuadrat të tërhiqet pak në mbrojtje. Edhe pse pastaj normal, edhe djenë do shta në pjesën e dytë, e filluam ashtu të rëpoqëm, por kjo ekip e shef që ka kualitet dhe unë mendoj që ndeshja më e vështirë deri tani do të jetë kundër Spanjës, sepse Spanja do ta ketë në posedim topin shumë, ka lojtar të jashtëzakonshëm dhe unë mendoj që nga këto 2-3 ndeshje që po zhvillojmë në Europian, ndeshja me Spanjën do të jetë më e vështira.
Pësojmë apo jo gol, ndoshta që në minuta dhe para, me qënë se ka qënë një nga kritikat e tjera, ju jeni trajner, por edhe ish futbolist. Mjafton ash për të thyër në fushën e lojës, e djetë reguam krejt kunder të mpavarsisht ati golit të barazimit, për sëri arritëm që në pjesë të dytë të japim shumë nga vetja e të barazojmë edhe në minutat e fundit shtesë. A duhet që të dorëzohemi siç ndodhi në rastin përballë Italisë, që u gëzuam që në sekondën e 23 më pas u vum vetëm në mbrojtje u utoroshëm pas, apo është shansi i fundit që kemi dhe pse jo të mos provojmë me të gjitha? Jo, edhe unë mendoj që është shansi i fundit dhe duhet të provojmë me të gjitha. Sidoqoftë Spanja është një kombëtare me lojtar fantastike, dhe do të jetë, unë e thash, në posedim topit do të kemi shumë vështirësi, dhe në moment që ekipi kundërshtar e mban topin, ti shpenzon shumë energji si ekip, kështu që edhe unë jam me atë që do të provojmë që mos të bëjmë me Spanjën, sepse në dy ndeshjet e para, ndoshta me Italinë në atë pjesën e parë ishim më inferior, në ndeshjet edhe me Kroacinë, besoj që bëm një ndeshje shumë të mirë dhe e thash edhe më parë, po ta shënon të Aslani atë golin për 2-0, mendoj që ndeshja do të merrte krejtësisht një kahje tjetër. Sidoqoftë, e them gjithë shqiptarët anë mban, po e shijojnë këtë moment të kombëtarës dhe duhet të vazhdojmë ta shijojmë kështu. Dakord, edhe për një pyetje të fundit do ta pyesja në fakt në xhipin Spanjë-Itali sot, si e pret se pastaj aty do të nisim të bëjmë edhe ne kalkulime? Po, unë shpresoj që të paktën Spanja të fiton ndeshjen e sotme, që të paktën me ne të hënën të mos del me ekipin, dhe më thënë, ndoshta 11-shën më të mirë. Dakor, shohim se çfarë ndodh sonte dhe me sy më pas jemi të hënën përsëri në Düsseldorf. Ndërim në Xhipi, faleminderit shumë për kohën. Ju faleminderit dhe ju. Ju përshëndes, uroj tashi josh edhe këtë përballje me Spanjën në stadium.